vetëm të pinim cigare apo kafe apo të hanim buk apo dhe të diskutonim dhe të komentonim rreth njëri tjetrit çka s'na pëlqen edhe çka dëgjonim që s'na se dëgjonim që s'na pëlqen tek të tjerat domethënë. Po. Pas Big Brother, por ndoshta mos më undal shumë atë brenda. Qysh ishte jeta pas Big Brother? Qysh ishin banorët, komunikimi edhe shumë çka? Sa ajo çka na intereson është pas, kur nuk ju shohin pas kamerave. Çka ndodh? Atë ka zhgënjy dikush, atë ka dal dikush, ndoshta më i mirë se sa aty brenda? S'më ka zhgënjyer asnjë, okay, kam pasur kur kam parë disa video të le të themi të kolegës time ose pjestarit ose banorit të Big Brotherit, kur kam parë disa video të mbresës në TikTok kundrejt meje, ose gjatë kohës që unë kam performuar këngë të ndryshme brenda në shtëpinë e Big Brother, kam parë disa reagime të mbresës që realisht më kam bërë të ndihem pa keq, sepse unë, dhe tani e le të themi, i uroj vetëm të mira në jetë dhe të ketë suksese në rrugtimin e saj dhe si këngëtare, po dhe si prezantuese që i është dhënë ajo ofertë nga vllai i madh Big Brother VIP Kosova, i uroj vërtet gjithë të mirat dhe suksese, por në përgjithësi kur shoh reagime të tilla ndihem jo mirë sepse pse duhet. Un jam këngëtar, un këndoj, un kam qef ta shijoj në mënyrën time më të mirë vendin apo ambientin ku jam, kam qef të këndoj këngë të ndryshme dhe nuk e prisja që kur dola pas disa video jo të hishme dhe kjo gjë më ka bërë të ndihem pa keq. Por gjithsesi nuk e kam asinat asnjë gjë, thjesht i uroj gjithë të mirat. Kjo gjë më ka bërë të ndihem keq vetëm. E përmendin Dilara gjatë tërë kohës në secilin prej netëve ku keni qenë në transmetim dhe që kanë pas mundësi një audiencë më e madhe me ju përcjell tensionin brenda shtëpisë. Cili është tensioni me zbërthy pak për neve që nuk e ndjejmë ndoshta? Çka është tensionuese aty brenda? Izolimi ose të them të drejtën, unë nuk kam pasur tensione, po flas personal.